nadie alcan folco risan itali. E dai tasso male se yenit che c'en mami merma. Mami dove? Ditne hon nisani et martin do de min vlor. Dovis dot namaros? Po, dove yon. Un po pres padurin, dove ni, sam spet. E de, erdon ne vlor atu, ofert skes me kesem pa karikuar. E vete buri bën ofertën edhe merë në telefoni bje po ai, kur vijem nga Italia, na merë që në det, edhe thot keqen, i thot jatit, kur do vish, pres pa durim. Atë dit nuk foli djali, e na dojë një diçka neve, thot buri ka një gjerë malin, ndofta ka zëngjumi, i tha shumë, erdhëm në blonë, na foli qupe vogël, i tha Floriana, i tha, ke marrë vesh për ermalin, ku ndodhet, ku është, i thot. Jo, i thot, Floriana, nuk e di babi. Po i bijemi telefonit dhe nuk na del djali, i thot buri. Merë nusen, tila, i thot. Si do bëjëm, i thot, nuk i bije telefoni. Edhe unë e kam provuar babi, i thot nusja. Bukur i shqetsuar herë në punë që ke poni? Jo, shumë i afruar, shumë i miri, shumë i dashur, shumë i qeti. Asë një gjë, asë një problem. Keni folur me njerëz që mund ta kenë takuar kotën në çka kanë pasur ndonjë dëmit ose ndonjë shëtsë të mundshme? Po ku e di unë, un 7 muaj kam ndonjë në Itali, nuk e. Nuk e tani që keni ardhur. Tani se asë zërin e ti se kam dëgjuar, kam katër muaj. Me shok, jo, me shok as me një, nuk është para tjetur as një shok këtu këta. Pare. Shkuar herë tjera, Ermani? Jo, në asë një mënyrë. Është rast e parë që u shqetësuam po telefonat. U dua djalin nga shokët e tij të liq, që kanë ngrënë djalin tim në të pabes. Djalin na kanë marrë pengë ose e kanë plagosur. Mendoni që diçka ka ndodhur përderisa Ermali nuk është kryer në shtëpi? Po. Katër netë sonte, ne presëm, shikojmë nga porta për djalin e vetëm. Më ka vdek dhe një djali dhe është kuj dyte që më largonje të dhe do djali se zbën më shpi, si do që të jetë, nuk mundem ta përbaloj do. U falin derit për mundimin, rrofshi. Qa veri ke për shteti? Shteti po përpichet, nuk kam asgjë, u falin derit të gjithve, janë dhe në lëvizje, të gjithve.